Nossa Galoia. Gjithë familjet e të shkurme, invalidë dhe veteranët e luftës, u shprisë si të vetë nësës. Me qatë një dorë të të përshëndesë edhe bashkëtorin tim, edhe komandantin, dojnë komandantin të lëndonë edhe mjashmorit, zotin Gjevaj Gjitë. Do është të më të punë një pytje, dikush është të në pak si më lërë, për në kam parë pak për i me. Një shështë për rejtuve, para disa ditësh, edhe në pytje thasë si me gjatë të rinëmori dhe rinës aksio për shtetin, a ki më të ima bërë ndimë. Këna ka buë, tha, këna vëtu qeverin. Edhe, unë e thasë më ka buë shumë, sa të jemi madhe, që i më kryjë të senë, ta të mija ka mëri ka vendë madhe. Unë në shfa problemi ti. Tha, më kanë martu të dy thmi, të i premtuve kriministi që të tja pa e zidhën e banimit. Kërë pesë, thaj, në bjetë, s'pëtjem ku me flenjë. Tha, shmonë në shkurti në pështë darë, flenjë një minjot dhe me në shkurti në jam. Përmes zhvillimit ekonomik me pas përmirësim standardit jetesës, rritjes tollrave për njerëzit, pavarësisht në sektorin privat apo sektorin publik, dhe njerëzit kur kanë më shumë pore, kanë mundësi me zgjidh më lehtë problemet e tyre. Këni zëndri të uarë, si rëdra. Këllë janë në sekretarë të përgjeshme në njëgjës përbërë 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 në njëgjës përbër